A po shkojmë një herë? Haj. Shkojmë me fol për ilat. Mina, po na pret? Po, mirë se keni ardhur. Po, mos më dashur, na prit na vim vet. Mirë se erdhët. E minja na e ka uzurpu studio, po na thot mirë se erdhët. Pa më no, e ka bukur vetëm. Mirë se gjetëm. Mirë se erdhët, në mëngjesi. Si e minë sot? Mirë. Mirë, jam faleminderit. Jo, mirë, mirë. Mirë, mirë. Sot e kemi njët me fregadit çokoladë, me punu çokoladë. Me punu çokoladë? Po. Kjo e interesante. Çokoladë butik, dhe me thonë si pas porosis të klientit, me ngjyra, me qëfar dana me pistache, apo me këtë orizin e fryra, apo me këto pëmët e thata. Edhe... Kështu? Paskale. Këtë ngjyra ngjyra. Shreja dhe vullën. Në lukë në lullet balit. Dhe thotë këto e bën vetë, është brendi jodin që pëse mund temi, apo? Bravo, i mire. Me ngjyra në temperë, në a? Edhe qokoladë me ngjyra, po. Në ngjyra të qokoladës me bazë vaje. Të cilat të punohen. Kasponina? Jus, unë e pritaj që të njëra qokoladë. E shtë gjerë brës pas në marti, sot po gjelë brejshe. Unë e sot e kom qitë djelin. Ka dalë bërë. Djeli ka dalë për që ka marrë dhënë djelë. Po, po, po rezaton. E vërdet, veç që fa. Jënë shef ratë, po mërë, jënë avullu. Këtu i kemi qokoladat, kjo është vaj i kakao, të qira që patë nuk vanë. Qokolada e bardë, qokolada e zezë. Ato i bërë? Qira shumë e shëndeshme. Po. Edhe qokolada me qëmshtë. Kjo dhe më thonë është përdorë mas shumë të edhe shqipe. Po shqihet? Në fund, ja pas këtë që fundin. Po, e këto ngjyrat? Ngjyrat, blejan, edhe mas një i përpunaj. Kjo është, dhe më thonë e kom përpunu ma herët. Qka ka këtë brenda? Ka vajtë kakaot edhe ngjyrë. Interesant. A, dhe ma shkullajnë nësë të mua? E bojmë, se jo. Po, pojtë. Ma shkullajnë. Vesë të regoni të latë ngjyra, pydone edhe... Unë e të kushen se pijakoves, jo? Nuk e ndrejt ku që... Unë e përshë që tjetërën. Cële? Vjollët, po. Jo e kësa ja përzin pak vjollët me të kuqët se ka burin pijakoves. Jo, atëherë kombinohet dhe lajnë gjyrë tjetër, dele kaftë. Së kushave nuk godzoj me te i kalinë. Jo, se apëni që pëthet dele kaftë, që pëllat dhe kaftë e zakonqme. Jo, unë e... Unë njerë, poli. Gjyrë vjollëtë. Vjollëtë. Vjollëtë, në beshen këto të më thoni bëjmë ngjyra. Bërë dhe qështë të shqefa, thash që ngjyra temperë, në shumë dhe këto? Këto janë kalopat polikarbon, nuk janë plastik, cilat nuk thihën edhe janë ma kualitativ, dhe qokolada ma ashtët më vizlan, edhe më thonë, gjatë përpunimit duhet me shtë një frigorifer, prapë me ndjerë, ashtët janë njësa procedura, do të shkon pak gjatë, po ma mërë mendja se do të më vinë. Po, kemi me për cilë gjatë për kohës. A ka kërkesat shumë ta për këtë lojë qokolade? Atë në të rapo, edhe tani kemi festivalin. Për dhurata, për festa, për mësafer, dhe më tonë janë ambasadat e shtetive tjashtme, cila që i kam aty në Ankara, edhe bëjmë porosi, edu këtë ngjyrë, ndodhë që për shambull shteti, flamuri cilët shtetë është, i zonë ato ngjyra i ati për mësafer, ose po e zonë shkon një ambasada turke, shkon ambasada Kosovës për shamull, edhe i lypë po me të kaltërt edhe me të verë. Edhe... Që e përshejë ka në argju kaltër verë, hitë s'ka? S'kam. Ngjyra të Kosovës ku janë. Se kena ta, kena na kuqëzëj me një Shqiponi në të rapë. Dyje kime na. James Gjithi. James Gjithi, zërë. Kame Gjithi, po sot dushë. Po që zë. I Gjithi. Edhe kështot. E mine, po t'lojnë fillimisht që të përgatisësh pra pak. Po. Me qenë se dhe te kërkom pak ko. Po. Edhe do të përcjellim në ndërko procedurën. Okej. A shpat? Ti edhe. Ti e shefi. Unë e ishë punëtor. Që se në të kasë du më ndopi këtu i për qëkolata. Ja, sërshë e nërë, jo nuk është në pëllqenjë shumë, nuk e të prëjtë, pak pu. Si për ka da e pështë të gjenë? Po da, po, vishë pak e pu. U shprehe keqë, nuk më pëllqenjë shumë, mësë më të pëllqyë edhe mësë me të prurë dalojnë. Unë më të pëllqyë shumë, po nuk hanë shumë. Leti ka fundi kur dojnë të gjenë. Jo mërë i pëllqenjë, se kom platë ongërë qokoladë, ta shpon kujtojtë në aparat. Beni, po,
Koku Gjalli. Jo, bre, më pëlqejnë, po nuk guxojmë të pru. E, kjo është... Edhe njëherë. Kjo është diçka tjetër. Okej. Më pëlqejnë, po nuk guxojmë të pru. E pikujnë as guxon? Piluktët. Ton ky mashkull prej një lukte. Lemër ti mashkullin dhunit e tu. As pas pitet, as flijat, as tosit e prej shumë. Nuk me di a jam nord vizatimit, a jam të bo amelsin. Çokoladë. Me ty më ka foli. S'ashtë amelsin, çokoladë. Shërëm sy kur të foli. Jam koncentru në gjyra më realë. Që ta po dhe mëne. Edhe lëps. Edhe zgjedhës. Edhe zgjedhës. Që thonë ka dhe krenare. A lypë e ku që ze? Qaj ku që ze? Qaj që kush qysht lypë ja bëjt qëllon? Ja, po të shijet që aty për kamerës ajo. Me dashtë dhe shijet. Qëlladat, në këtë anën i punaj, kurse kur du me po rezultatin, do të më këqyrë më rapsht. Pra... Kur të më banon? Po pra, në këtë anë këthehet. Me që shiponjë në zime, vizat, të mirë. Më ndelë pullë. Një kiva dhe një. E pas ki provu, a? Jo, nështë ta me provu 2-3 herë. Pull për del ka shqiponja. Me provu në 2-3 herë, del knos, pa haj. Knos pa del ve. Gjell, gjell. Që edhe këto, tash shkojmë... Kështot, ngjyrat, me vaj kokosi, me vaj, më falni, vaj kakao edhe ngjyrë, dhe më thënë të risot e dojmë atë pigmentin. Edhe në mikrovalje e nxejm, edhe masnina me termometer duhet me pru deri 28 grad për me punu. Për ndryshe nuk ne marrë matë vizlimit, nuk shëndri qokolada, ashtot nuk duhet ma kualitative. A muj me pa pak qyshe punon qëtë plakën, po? Po. Se qatë diri sa të punoj këto, se këto të mi fut në frigorifer, pas taj me qokolada me marrë. E bo atë kristalizacionin, temperlema, për të si i thojnë shqip, në që këllima me rëmën dhe sërtu. I bojmë edhe ata dhe risat e banki me gjiru pra. Në këto jam, s'kam ku ike. Jo, nuk përdojna më na ike në i proces, pa e po atë qatë. Jo, pra tash, tani jam vetëm me ngjyrosje. To e ngjyrat e ujet. Temperlu me janë. A thash më ngjyrë me bazë vajore. E ku ki blokin? Të ngjyrave, katalogje. Vizatimin bloku nëmër 5. Bloku nëmër 4, nuk kom për klasë të 4 të i në 6, mase kjo tjetër. Unë jam klasën e parë. Klasë të parë. E, ty budon me të atë një asë. Unë blokin e kam në kohë. Këtë qokoladën këto, nuk për ngjyrosi, përshkak se kom ju bo me këto pistache, me këto pëmë tata, edhe këto orisë. A di si kërë ato të kroshit. Kroshit për një ato kanë qene. Për mi edhe e shenjë rezultati. Qa ta e ka presë adhone, me nëzi për presë mi pasë qa ka me dalë në fond. Qështu që më ka shohën e qështu? Vëq për lunë. Vëq e ka lunë me të rohë. Vizatim. Vizatim. Orë artë. Edhe ashtë të është. Artë është edhe kjo, po. Po. Se qa ka bërë që... Pilyn. A po da me provu? Që kanë? Mi po... Në gjyrosë. Jo me tesha të shkollës. Po më zhlynë. Zdo punim që bërë, do të me fut në frigorifer, për më ngri pak me morat. Do këtëm të e në pjesa e dizajnët. Në bërë nga pa dikush kështë për herë poshtë, është të shtakullar të vizatu. E di, po. E di që kanë në thonë që ashtë të, po në fondë më thina. Në fondë kënë i pasë farë, a e dinisa. Shokolata u shkri. A, po, qërë, s'kena shumë ko. Emine. Si Bjonë, si që sa po e pëm. Po. Wow. Qërë, mërë shoka, a, dhe, dhe, dhe. Ja, kësi dim një smatë në menë. Reshje të shokoladës në rëtëvënis të ne. Shumë me brushën, kërë pa të harru atërë. Qërë më sa interesant me bënë lej brushën. Kjo bërë, vjen atë temperaturën sa në gjimë për me bërë. Këtë pa kja bëj një video, ne? Qokolajt. Edhe, do të në matë. Sa kjo temperaturën? 28, a? 28. 28, 30. 25. Për të ta u kasë. Për të që shtot pak me matë.
Ja, ka rritet. Po rritet, po rritet. S'ka qare. Ja, s'ka qare, s'ka pa hunger, se për temperatur. Hajde, kur bëhet 28, rega. Qe, hajde. 3, s'kom durim. 5, 7, edhe pak, 9, 10, 20, 8, rrash. Pa, pa, pa. Edhe, salimitat. E pse du t'me qenë 28? Se me qitë pasina e bot nuk vizlimi nuk e ka mirë dhe nuk ngrijët mirë. Bot ose me si e bardha. Po, që shumë shpeshera si qokolada që e ka një pjesë si shpash. Gjësush du të me qenë mërmerë, kjo që du të më bërë, po? Pa tjetër. Me qenë se po punon me qokolada. A prishe qokolada? Qokolada... Nuk kom të gju që s'prishe qokolada. Në frigorifer nuk lihet. 16 dhe 20 gradë, se gjës ruhët. Nëse i ka për shembull është me mbushje, që i bojnë me mbushje me karamele me këto ajo ruhët, po nëse i ka edhe me këto të thatat ruhët deri një vjet, po nëse qëtë, si për shembull shega, ajo që është e freskë, ajo vetëm një ditë. Po, se shëndrojnë për bërësit branda, po kështu më duke që ka shumë që ndushmëri. Dhe lëshon ujen, dhe më thonë ajo dushmani kryesori kësojna çokoladës është uje. Uje dhe temperatura shumë e lartë. Ujë dhe temperatura shumë e lartë. Po. Këtë minimu e minës së zban? Që e minët i vëmë pru këto? Së nuk me jatë. Okej. Kur t'i qesim këto të fatat, nuk këtëzojmë shumë e re këtë enën. Pse? Kalopin. Se livritin dalin nga vende. E dhe? Ja. E dhe, kështot. Sa du të me qëndru në frigorifer? 5 minuta, ma shumë jo. Ngrirje tel, apo në frigorifer? Jo, ngrirje, jo, normal frigorifer. Ftohje? Jo, ftohje. Mi? Ti tjetërën përbojmë të bardhë. A të vazhdojmë edhe me tjetërën, apo? Nuk e di me kohën... Po. Pas lajmeve, sepse do e kemi edhe një kronik tjetër që duhemi me transmitu, po e po në procedurën se qësh është zbo. Ta që është me bërë në bërë. Po? Unë po flasë afërsisht se për qëfar kronike bëhet fjallë, dërisa e minja ta regulloj të komplet. Ka ka bosen, unë së jam adhurus shumë e shkolladës, po rri me lukë që atë i kërëgoj krejtë. E mine? Për në, kujla mërësanët? Pa, po kryu një shita. Qështë bre? Unë erdha me hongërë me kërkune e sanë? Lekrejt, po shkoj. Për, veç pak. Që, ishala... Prejt, po thot. Hajde me i të qërës e shkoj. Kërde me arë? Po, po, hajde. Ku është shokolada mëre? Që to këto sanë e gen këtu, shkun. Gëneri ka mërë. Se fatosi së besoj. Qikas? Më doko se janë ftoft mirë, po atare... Mase... A një pecim? Êshtë pak fështirë, ha? Mëse s'janë ftoft? Jo. Jo, jo. A tërë në... Në shprishën? Jo, nuk do t'me u prishë. Përshka se koha nuk në apërën të, dhe më thëmë, kërso duken, për me hek e di që nuk dalin, se... Jo, është të povrejët që ende nuk është ftoft. Kjo pjesa, po. Do t'me u ngri. Përshka këte se këto janë temperaturat në studje pak ma për në dhejta. Êshtë ma ma ngratë, po, në studio. Edhe dje e ceka. Êshtë shtirë pak me punu qokoladën, po... Ma si pak të më qepë. Qepi ma i ma se... Se, anë ka. Po, sango. Pas të mbolar, oke, që të rëndush? Kena me bona një foto mandeje dhe kemi me postu. Po, si ka ndo. Oke, si ka ndo. Futen frigorifer. Orile edhe një 5 minuta dhe i tuhët. Po, do t'alëm, mirë po, për program s'na premton më të më shumë. Që të regojmë edhe këtu me... Edhe këtë jetër. Kështë kamera. Qërë, qërë. Edhe këtë jetër nuk është akoma e gacma. Jo, kjo bide... Këndej është kështu. Kurse? Qëzë? Qëzë? Qëzë?